Del në shitje banesa e familjes Josifi në kombinat. Çfarë ka ndodhur me Blertën? Blerta Josifi, nëna dhe motra e të cilës u vetëflijuan pasi kanë lënë spitalin, ka qëndruar vetëm një ditë tek banesa e xhaxhait në kombinat, nga ku më pas bashku janë nisur drejt përmetit. Fqinjet e familjes Josifi, që pak muaj më parë shokoi kryeqytetin me historinë e vetëflijimit, i than gazetarit se banesa e tyre është vënë në shitje, ndërsa Blerta e mbijetuara e vetme është marrë nën kujdesin e xhaxhait. Mësohet se shtëpia ku u gjetën të vetëflijuara nënë, bijë dhe vajza tjetër në gjendje të rëndë, është vënë në shitje prej pak ditësh, por nuk dihet nëse Blerta do të jetojë përgjithmonë me xhaxhain, duke qenë se kanë marrë një vendim të tillë për banesën. Fqinjet thonë se Blerta me xhaxhain janë larguar drejt përmetit qereja të marrë veten larg vendit ku ndodhin ngjarja dhe vëmendjes së mediave. 34 vjeçarja, përveç dëshmisë së dhënë para hetuesve, nuk ka pranuar të flasë për ngjarjen dhe rrethanat që dërguan atë bashkë me të motrën dhe të ëmën drejt aktit ekstrem të vetëflijimit, me besimin se do të ringjalleshin sërish. Anisa Josifi ka ndruar jetë në 26 mars 2019. Ajo është mbajtur e vdekur në shtëpi nga nëna dhe motra e saj për 15 muaj me rallë, ndërsa drama e kësaj familje u zbulua pranverën e këtij viti. Zhaneta Josifi kishte ndruar jetë pak ditë para se të zbulojë ngjarja dhe mbijetuara e vetme mbeti Blerta, e cila kaloi një periudhë të gjatë rikuperimi të gjendjes fizike dhe mendore. Mësohet se 34 vjeçarja do të vijojë të jetë në vëzhgimin e mjekëve, ku do t'i nështrohet kontrolleve të herpasershme.